Çamët braktisin Ramën nga sot në një front me Vangjel Dulen. Partia për drejtësi, integrim dhe unitet i bashkohet opozitës shqiptare. Pas takimit me kreun e PD-s Lulzim Basha, Shpëtimi Drizi njoftoi kalimin në kampin opozitar. Dua ta ndaj këtë lajm me gjithë shqiptarët. Opozita është në frontin më të gjerë dhe me bashkëpunimin e PD-ju është konkluduar me sukses marrëveshja. I uroj mirëseardhjen PD-ju në frontin e përbashkët opozitar, ka thënë Basha. Pashtu pjesë e opozitës është dhe PBD1 e Vangjel Dulen.